Përshëndetje të gjithëve. Mirë se keni ardhur. I nderuar kryetari i Partisë Demokratike të Shqipërisë, lideri ynë, profesor doktor Sali Berisha, të nderuar deputetë, fort të dashur demokratë, qëndrestarë, unë jam Daniela Shyti, vij nga Elbasani. Fjalën time do doja ta nisja pak me ato gjithologët, me ato që dinë gjithçka dhe të vetmen gjë që thonë janë numrat e personave që morën pjesë në protestë, me ato matematicientët që bëjnë krahasime numrash të kësaj here me të herëve më të mëparshme, apo me ato fallxhorët që parashikojnë se sa do të jemi në protestën e radhës. Ka diçka që nuk e thonë ato. Ne që jemi këtu, që kemi vendosur të jemi këtu, ka shumë të tjerë që duan të jenë këtu, por që nuk mund dot të jenë fizikisht për 1001 arsye të tyre të kuptueshme deri diku. Janë dhe ata që kanë vendosur të mos jenë këtu, por që sytë, veshët dhe kokën e kanë këtu ke ne. Pra e thonë shkurt, me përjashtim të indiferentëve jemi të gjithë këtu. Indiferentëve do doja modestisht t'ju drejtohesha, nëse nuk ju bën përshtypje fakti që ky vend vidhet, grabitet, tjetërsohet çdo ditë. Nëse nuk ju bën përshtypje fakti që ky vend digjet në verë dhe përmbyset, shkërmoqet në dimër. Nëse nuk keni asnjë fije ndjeshmërie për ata njerëz që në mëngjes gdhin në shtëpitë apo bizneset e tyre dhe në darkë janë në qiell të hapur. A nuk duhet t'ju mërzis, t'ju rebeloj, t'ju bëj të protestoni tragjedia e madhe që i ndodh këtij vendi, ikja nga Shqipëria e shqiptarëve. E kam thënë edhe një herë tjetër, nëse ne do të vazhdojmë me këto ritme ikjeje, shumë shpejt ky vend do të duhet të hap më shumë azile pleq se sa çerdhe dhe kopshe apo shkolla të reja. Dhe nëse mos e zë, diçka e tillë ndodh, do ta vuajmë njëjtë. Ne që nuk reshtëm kurrë së reaguari, por dhe ju që nuk e prishët asnjëherë rehatinë e qoshkut tuaj. Prandaj mendohuni, po jo shumë gjatë. Shqipëria ka nevojë për ne. Ne i duhemi Shqipërisë, është e jona, duhet kapemi fort pas saj. Në 10 shkurt ne duhet jemi të gjithë bashkë për t'i thonë boll është boll. Doktor, ju kërkoj ndjesë, por më duhet t'ju përmend pak. U bë kohë që dikush sajoi një fjali, një fjali e cila më pas nga njerëz të ndryshëm u kthye në refren. Njerëz që për mendimin tim fshihen pas gishtit, i kanë të thyera pasqyrat në shtëpitë e tyre dhe për gjithçka që ndodh në këtë vend përdorin refrenin, fajin e ka Saliu. Ishit në pozitë, doktor, fajin e kishte Saliu. 13 vite të gjata opozitë, doktor, sërish fajin e ka Saliu. Edhe për tubin e Vlorës, doktor, sërish Saliu e kishte fajin, kishte që në 2009 i ziu tup që rrinte atje, priti ta ndërroni derisa plasi vet, por ju lutem më hiqni një kuriozitet. Me sa pash nga fotot, ai tubi i ri që sollën ato turqelit ishte blu. Mos e zë, doktor, thua të ketë gisht Saliu edhe në përzgjedhjen e ngjyrës së atij tubi, se jo për gjë, po kur t'u duhet të mbulojnë bëmat e gjëmat të radhës, do përdorin atë ngjyrë dhe sërish fajin Saliu do ta ketë. E vërteta e madhe është që këtë vend e kanë kthyer në një tragjikomedi, ku mbetëm duke e qeshur me njërin sy dhe duke qarë me syun tjetër. Dua t'i drejtohem me një falënderim të madh të gjithë atyre burrave, djemve që u mbajtën padrejtësisht për plot 3 ditë. U them atyre që emrat tuaj qëndrojnë hijshëm, krenar, përkrah emrave të qindra, mijëra demokratëve të këtij vendi, në atë që unë e konsideroj malin madhështor. Sepse për mua demokracia e këtij vendi është një mal madhështor, është një mal sakrificash, qëndresash, kontributesh, por mbi të gjitha është një mal me shpirtra të lirë që nuk u tjetërsuan asnjëherë dhe nuk reshtën kurrë së shpresuari. Sa mirë që ekzistoni, faleminderit gjithëve, krenare për ju. Do doja ta mbyllja me se Zoti vete tha me gojë, që kombet shuhen për mbi dhe, por Shqipëria do të rrojë, për të protestojmë ne, të gjithë bashkë në 10 shkurt për Shqipërinë. Faleminderit. Të dashur miq dhe bashkudhëtarë të lirisë, Situata që po kalojmë nuk është thjesht një krizë politike, por është një krizë shprese që prek çdo familje shqiptare. Mbi gjitha sot dua t'u drejtohem të rinjve. Është e dhimbshme të shohësh se si djemtë dhe vajzat më të zotë të këtij vendi e shohin të ardhmen e tyre vetëm si një biletë avioni ose si një gomone dëshpërimi. Një rini që nuk ka punë pa librezë partie është rini e vjedhur. Një rini që nuk dëgjohet është një komb pa zë. Pas 12 viteve në pushtet, kjo qeveri nuk ka më asnjë alibi. Justifikimet e tyre nuk pinë më ujë. Kanë shkatërruar arsimin, duke e kthyer shkollën nga një vend dijesh në një fole emigrimi. Kanë rrënuar shëndetësinë, ku propaganda falas u shndërrua në koston më të lartë që paguajnë qytetarët me jetën dhe xhepin e tyre. Kjo qeverisje nuk ka më asnjë pikë morali, duke u fshehur pas dy standardeve. E paaftë për të konkurruar me politika mirëqeverisje, kjo maxhorancë zgjodhi një rrugë tjetër të rrezikshme: përdorimin e drejtësisë për të goditur kundërshtarët e saj politikë. Kur pushteti nuk fiton dot me votë dhe me ide, ai tenton të asgjësojë opozitën përmes presioneve juridike. Por sot, maska e moralit të tyre është çjerrë përfundimisht. Koha e sovranit është sot. Njerëzit e kanë kuptuar tashmë se kjo qeverisje jo vetëm që shkatërroi ekonominë dhe largoi shqiptarët, por tentoi të shkatërrojë dhe familjen shqiptare, bërthamën e shoqërisë sonë. Protesta e madhe e 24 janarit tregoi qartë se shqiptarët e dinë se kush është sovrani i vërtetë në vend. Testi i së vërtetës sot, bashkimi me opozitën nuk është thjesht një zgjedhje partiake, është testimi i vërtetimit për këdo që thotë se është kundër kësaj qeverie. Është vija ndarëse mes atyre që duan të mbajnë Shqipërinë peng dhe atyre që duan t'jua kthejnë atë shqiptarëve. Nga kjo foltore dua të bëj një thirrje për të gjithë ata që duan një Shqipëri ku rrugët nuk bllokohen nga dështimi dhe ku rinia nuk ikën nga dëshpërimi. Le të bëhemi bashkë për Shqipërinë e shqiptarëve, poshtë diktatura moderne. Faleminderit. Faleminderit gjithëve, i nderuar doktor Berisha, zonja dhe zotërinj, vëllezër dhe motra të kësaj foltoreje. Sa herë që mblidhemi këtu në këtë bulevard, nuk është thjesht një protestë. Është guri i radhës në themelet e një Shqipërie që duhet të rindërtojmë. Më duhet ta them hapur. Unë nuk jam sot këtu për Edi Ramën. Nuk jam sot këtu për bashkëpunëtorët e tij të korruptuar, disa në burg, disa në arrati, e tjerë që presin radhën. E di çdo shqiptar, brenda dhe jashtë vendit, e di Brukseli, Berlini, Londra dhe Washingtoni. Unë jam sot këtu për ata shqiptarë që ende nuk na bashkohen, për ata shqiptarë që thonë që ky vend nuk ka më shpresë, për ata shqiptarë që rrinë pas perdës e nuk zbresin poshtë, sepse një vend nuk fundoset nga krimi, por vetëm nga heshtja. Unë jam arkitekt dhe arkitekti e njeh mirë ndjenjën kur sheh një ndërtesë të braktisur. Me mure të çara, dritare të thyera, dyer të shkallmuara, tarraca që pikon, e themeli që ka filluar të lëkundet. Kështu është dhe Shqipëria sot. Një ndërtesë e ndriçuar me led dhe e lyer nga jashtë. Por brenda ka lagështirë, ka myk, ka erë të keqe nga krimi dhe korrupsioni. Dhe me dhoma bosh, sepse djem dhe vajzat shqiptare janë larguar nga ky vend. Dhe një arkitekt di dhe një të vërtetë, që çdo ndërtesë, sa e rrënuar të jetë, ringrihet kur në themele ka njerëz. E kjo foltore është vendi ku po ndërtohet një themel me njerëz si ju, që nuk dorëzohen, që qëndrojnë, që sakrifikojnë, dhe me tulla të ndërtuara nga një njeri që kurrë nuk e la Shqipërinë në baltë, Sali Berisha. Miq, më shumë se çdo qeveritar që ka vjedhur, më dhemb ai shqiptar që ikën nga ky vend për një pagë më të lartë. e për një jetë më të sigurt, që ikën nga padrejtësia, që ikën nga pasiguria, nga korrupsioni dhe pabarazia, që ikën nga mungesa e rendit dhe shëndetësia, e që ikën duke thënë që s'kam më shpresë. Jo miq, shpresa nuk është dhuratë. Ajo ndërtohet me duar, me zë, me guxim dhe me dinjitet. A e dini ju çfarë më ka trishtuar më shumë vitin që lamë pas? Shqiptarët kanë humbur madhështinë e institucionit vdekjes. Ka dhimbje që nuk i gjejmë në statistika, por në zemrat tona. E një nënë shqiptare në Amerikë, shumë e bukur në rininë e saj, shuhet papritur. E besnik të amanetit të saj për t'u preh pranë prindërve të vet në veri të Shqipërisë, fëmijët e saj mundën ta përcillnin trupin e pajetë të mësë tyre vetëm deri në aeroport, sepse nuk kishin qenë kurrë në Shqipëri. E po këtu, jo gjithë pjesëtarët e familjes saj mundën ta prisin, sepse një pjesë të tyre jetonin në anë të tjera të botës. E kjo është dhimbja më e madhe e kombit tonë, ku shqiptarët nuk mundin më t'u japin lamtumirën e fundit nënave, baballarëve, vëllezërve dhe motrave të tyre. Të nderuar bashkëqytetarë, Shqipëria nuk ndahet sot në jugun e veri, ku veriu fillon tek trau në Rinas, si në Nikosia, duke më kujtuar Qipron turke e nga trau e këtej Qipron greke. Nuk ndahet në të krishterë musliman, nuk ndahet në socialistë demokrat, nuk ndahet në të majtë të djathtë. Ajo sot ndahet mes atyre që janë të lirë e janë të nënshtruar. Ne nuk jemi këtu për t'u hakmarrë. Ne jemi këtu për t'u zgjuar, për t'u ndërgjegjësuar, për t'i thënë kujtdo që na dëgjon, mos rri pas perdës. Eja këtu për veten tënde, për fëmijët e tu, për vendin tënd, se ky vend është shtëpia jote. Prandaj, nga kjo foltore ju them, zgjohuni, mos kini frikë, ejani, mos ndaloni. Për një Shqipëri normale, për një Shqipëri europiane, ku qytetari respektohet, ku merita vlerësohet, ku liria garantohet, ku shteti të mbron e nuk të lufton. Sepse Shqipëria do ringrihet shumë më shpejt se sa mendojnë ata që nuk na duhen. Dhe kur një popull zgjohet, askush nuk e ndal. Faleminderit. Mirëmbrëma demokratë, mirëmbrëma qytetarë. Vjen një moment në çdo shoqëri kur çdo qytetar kupton se nuk mund të jetë më neutral. Nuk mund të jetë më i tërhequr, sepse politika nuk është diçka abstrakte. Ajo ndikon në jetën e secilit prej nesh dhe e kemi ne në dorë t'i themi stop kur shohim që na përzejnë, na varfërojnë e na vjedhin përditë. Ndaj, ne dalim në këtë foltore dhe në çdo protestë. Ne dalim sepse e ndjejmë se jeta në këtë vend po bëhet gjithnjë edhe më e vështirë. Sepse e ardhmja nuk ndërtohet më këtu, kur mendohet diku tjetër. Dhe sepse ikja është kthyer nga zgjedhje personale në refleks kolektiv. Jam këtu si një i ri që jeton çdo ditë në të njëjtat probleme e që jeton gjithnjë me shqetësimet edhe me të njëjtat llogari që në fund të muajit nuk dalin. Dhe pyetja është kjo: A ka ky vend, a ka ky shtet një vend për ne apo duhet të mendojmë vetëm të ikim? Duhet t'i japim përgjigje kësaj pyetje. Unë e di që shumë prej jush e bëjnë këtë pyetje. Por, indiferenca nuk është më zgjedhje. Ne jemi brezi që jemi rritur me idenë se Shqipëria është gjithmonë në tranzicion, gjithmonë në përmirësim, gjithmonë pak më mirë se dje, por kurrë mjaftueshëm për të jetuar me dinjitet. Në fakt sot është më keq se dje. U mësuam të presim, të përshtatemi, Të ulim pritshmëritë, derisa kuptuam se problemi nuk është durimi jonë, por një shtet që nuk funksionon për qytetarët e zakonshëm. Në lagjet tona nuk flitet më për luks, flitet për mbijetesë, flitet për prindër që punojnë dy punë dhe prapë nuk ia dalin. Flitet për të rinj që e duan të ndërtojnë jetën këtu, por çdo muaj e kanë më të vështirë të qëndrojnë. Qiratë janë rritur, faturat janë rritur, çmimi i ushqimeve është rritur, vetëm rrogat kanë mbetur pas. Shohim kulla dhe pallate çdo ditë që ndërtohen, por në asnjë moment nuk shohim siguri. Shohim reklama për zhvillim, por nuk shohim drejtësi për njerëzit e zakonshëm. Shohim 14 miliard euro të vjedhura në pak vite, para të marra këto nga xhepat tanë dhe të përqendruar në një pakicë, ndërsa shumica lufton për të mbyllur muajin. Na ka mësuar ose janë përpjekur të na mësojnë të na ulin kokën, të pranojmë padrejtësinë si diçka normale, të na thonë se nëse nuk ia del, nuk ke çfarë bën tjetër veçse të ikësh. Fajin e ka sistemi, e ka opozita, rrethanat, kushdo tjetër përveç atij që realisht ka përgjegjësinë. Por e vërteta është kjo. Kur shteti nuk funksionon për qytetarin, qytetari nuk ka më pse të heshtë. Është e drejta jonë, është detyra jonë të vijmë dhe të ngrejmë zërin. Ne jemi këtu për të bashkuar ata që punojnë, që paguajnë, që respektojnë rregulla dhe që kërkojnë vetëm një jetë normale. Jemi këtu kundër një modeli që i mban njerëzit gjithmonë në pritje, gjithmonë të pasigurt dhe gjithmonë të varur. Partia Demokratike ka detyrimin të flasë për këta njerëz, jo vetëm në fushata, por çdo ditë. Të flasë për punën, për familjen, për sigurinë dhe për dinjitetin. Ne nuk premtojmë gjëra të pamundura, premtojmë rregulla të barabarta për të gjithë. Premtojmë një shtet që nuk shkel mbi kokë, por le hapësirë të ndërtojë jetën me punë të ndershme. Do të jemi këtu çdo të hënë dhe çdo ditë tjetër. Do të jemi këtu me 10 shkurt, më të shumë se kurrë, për t'i thënë qartë që askush nuk mund të tallet më me ne, por të garantuar këtij vendi një të ardhme me dinjitet dhe për të quajtur Shqipërinë sërish shtëpinë tonë të munguar. Tani kam kënaqësinë t'ia jap fjalën kryetarit të Partisë Demokratike, profesor doktor Sali Berisha. Mirëmbrëma dhe një përshëndetje shumë të përzemërt, mirënjohje të pakufishme, ndaj jush, qytetarë dhe qytetare opozitarë, guximtare dhe guximtarë, që sakrifikoni në këtë protestë, e cila ose në të cilën ju përfaqësoni zërin e ndërgjegjes qytetare të shqiptarëve. Përfaqësoni guximin e tyre, kurajon, vendosmërinë, dashurinë për lirinë dhe për këtë vend. Ju përshëndes përzemërsisht dhe përshëndes të gjithë ata shqiptare e shqiptarë që mbushën rrugët dhe bulevardet e Tiranës dhe lebetitën, lebetitën një regjim antishqiptar, lebetitën një regjim armik të këtij kombi, armik të këtij vendi. Me protestën e tyre, dërguan në të katër anët e botës, në të gjitha sheshet e kryeqyteteve, në të gjitha kancelaritë e vendeve të NATO-s, Bashkimit Europian dhe në Washington, mesazhin e qytetarëve shqiptarë, të cilët nuk pajtohen kurrë me një regjim që i plaçkit ata çdo ditë. Nuk pajtohen kurrë me një regjim. Që ka shndërruar portet e Shqipërisë dhe Shqipërinë në platformë kryesore të helmit dhe të drogës, në një regjim që përzen çdo ditë qytetarët e vet nga Shqipëria. Miqtë e mi, kjo është betejë për dinjitetin tonë. Kjo është betejë për dinjitetin kombëtar. Kjo është betejë për t'u ngritur mbi propagandën e shpifjeve, trillimeve, mashtrimeve të Edi Ramës. Dhe për t'i thënë, për t'u thënë shqiptarëve dhe botës se në këtë vend, në këtë tokë, ata që e duan Shqipërinë jemi ne, ata që i besojnë Shqipërisë jemi ne. Miq, rrugën përpara nuk e kemi të lehtë. Por e kemi të qartë si rrezja e diellit. Misionin nuk e kemi të lehtë, por jemi të vendosur më të vendosur se kurrë ta përmbushim. Ta përmbushim atë. Dhe fatin tonë të kemi fatin e Shqipërisë. Shqipëria dhe fati ynë është një. A mundet ne që ëndrrat, fatin ta provojmë në dhena tjera? Jo, ne do luftojmë këtu, ne do bëjmë gjithçka të përmbysim këtë të keqe të madhe për të shndërruar pasuritë e, Shqipër, e Shqipërisë në begati për shqiptarët, për të rikthyer ëndrrën shqiptare, shpresën, besimin tek Shqipëria të rinisë shqiptare. Ne dalim dhe do të dalim në protesta gjer në fitore, se ne i besojmë Zotit, por i besojmë edhe Shqipërisë. I besojmë se kjo tokë është e bekuar, se ky vend ka pasuri përrallore, se Shqipëria është e bukura e dheut dhe mund të bëhet vendi i ëndrrës shqiptare. Miq, zëri ynë ka tronditur në themel këtë regjim. Edi Rama sot është më i diskredituar se kurrë. Ndaj dhe le të bashkohemi ne. Ftoj çdo shqiptar që beson tek Shqipëria, që beson se vendi është vend me pasuri mahnitëse, që beson se Shqipëria në kilometrat e saj ka më shumë paraardhës tanë të rënë se ç'ka çdo vend tjetër mbi tokë, që beson se Shqipëria mund të bëhet më e begatë, më e bukur, më e lirë se çdo vend tjetër. Ndaj dhe 10 shkurti është dita tjetër e kryengritjes sonë paqësore. 10 shkurt, shqiptarët në të katër anët ftohen në rrugë dhe sheshet e Tiranës. Qytetarët e Tiranës janë të ftuar të zbresin në shesh për t'i dhanë leksionin e merituar këtij regjimi antishqiptar. Miqtë e mi, sot Edi Rama nxin, siç nxinte dikur diktatori gjakatari Enver Hoxhës, ky është diktatori i drogës së shqiptarëve. Ndaj edhe shqiptarët duhet t'i rezervojnë të njëjtin fat që i rezervuan diktatorit gjakësor. Edi Rama nuk ka alternativë tjetër përveç se të japë dorëheqjen, të japë dorëheqjen, të japë dorëheqjen. Ja ku t'i themi këtu. Ti që fshihesh pas lubisë, je i pashpresë, sepse edhe lubia edhe ti do shkoni atje ku e keni vendin. Sovrani për zverku do t'ju kapë ju. Thirrja ime është për të rinjtë dhe të rejat e këtij vendi. Kombi sot ka nevojë më shumë se kurrë për ju. Ka nevojë më shumë për se kurrë për guximin dhe trimërinë tuaj. Dhe mos harroni se në të gjitha kohërat, në momentet më kritike, kanë qenë të rinjtë dhe të rejat shpëtimtarët e tij. Dhe kjo është arsyeja se pse ai sot pret nga ju shpëtimin, pret nga ju fitoren, pret dritën e fitores nga ju dhe zemrat tuaja. Ndaj le të bashkohemi më 10 shkurt për t'i dhënë mësimin e merituar narkokracisë së Tiranës për të përcjellë në Shqipëri dhe në mbarë botën mesazhin e fitores, mesazhin e triumfit tonë. Një thirrje kam për forcat e rendit. Brenda gjirit tuaj Ka njerëz të ndershëm, familjarë të shkëlqyer, atdhetarë të flaktë, njerëz të ligjit. Por brenda jush ka kriminelë, kopukë, trafikantë të cilët nxijnë. Ju bëj thirrje mos zbatoni urdhrat e tyre. Ju bëj thirrje. Shmangni çdo përplasje me qytetarët që po mbrojnë interesat tuaja, interesat e familjeve tuaja, po mbrojnë interesin e vendit tuaj. Mos provoni se kam vu re herën e fundit edhe keni gjuajtur Kishit futur edhe paljaço që i hudhnin kanistra gazin mes tyre e të tjerë. Mos i zemroni qytetarët, se zemërimit të tyre s'ka forcë në botë që i, i reziston. Mos i detyroni ata, ata vijnë për t'u marrë me Edi Ramën, jo me ju. Ata vijnë për t'u marrë me ata që ju vjedhin ju. Ata u vijnë për t'u marrë me ata që zhbëjnë shqiptarët nga Shqipëria. Ata vijnë për t'u marrë me ata të cilët kanë shtruar pasuritë e këtij vendi në pasuritë e tyre. Mos u bëni mburojë e tyre. Mos merrni atë, atë mision, se gjithë jetën, gjithë jetën ndërgjegja do t'u vrasë. Ndaj dhe protestën e ardhshme edhe po u bashkuat me protestuesit, do bëni aktin më patriotik, më të mençur, më atdhetar. Nuk mbrohet Edi Rama, nuk mbrohet Lubi Balluku, nuk mbrohen hajdutët, nuk mbrohet organizata kriminale. Këto ditë që na kanë met të gjithë së bashku, në çdo derë, në çdo votër, në çdo zemër, të bashkohemi, të bashkohemi se jemi drejt fitores. Jemi të sigurt po ecim drejt fitores. Dhe këtë fitore e duam me të gjithë shqiptarët. E duam me qytetarë të ndershëm të këtij vendi, të cilët i thonë Shqipërisë Shqipëri, familjes familje, të cilët nuk pranojnë kurrë shpërbërjen e saj, nuk pranojnë kurrë transformimin e saj, të cilët i kanë besu dhe i besojnë vlerave hyjnore dhe njerëzore të familjes. Ndaj dhe të vijmë, të dalim kudo që jemi, t'i dalim zot Shqipërisë, t'i dalim zot dinjitetit tonë, familjes shqiptare, rrofshi ju, rroftë Shqipëria!